Jan Gilong, nga provincia e Kinës në New York, ky shtatëvjeçar është një djalë i thjeshtë mesatar, përveç asaj se ka një forcë superhumane. Para mendon një fëmijë 50 kg duke bartur në shpinë babain e tij, por edhe nëse kjo nuk të befason, atëherë shiko videon e tij duke tërhequr një makinë 1.85 ton me një litar të lidhur në bel. Faqet e tij të mbushura dhe buzëqeshja simpatike kanë shndruar në një sensacion në Kinë, ku njerëzit mblidhen për të parë se çfarë do bëj tjetër. Na lini të di më shumë në komentet më poshtë. Nësi ju ka pëlqyer videoja, ju lutem na jepni një pëlqim dhe që të mos ju mbasim videot tona me kuriozitete të ndryshme, sigurojeni që ta bëni subscribe.